Faleminderit, kush është kundër? Albin Kurtit nuk i beson më, andaj me votat edhe të opozitës erëzoi qeverinë e tij. Por Lidhja Demokratike e Kosovës vazhdon t'i mbaj njerëzit e vetë në disa poste ministrore, zëvëns ministrore, anise kryeministrin e detyria shkarkoj Abdullah Hodhin e Agim Veliun. Kështu Vlora Dumoshi, që drejton dikasterin e kulturës, rinis dhe sportit, nuk e ndali punën pavarësisht mocionit e 25 marsit në kuvend. Si ministre jam për çdo ditë në punë me drejtort e departamenteve të ndryshme, sigurisht që numri i zyrtarve është i reduktuar. Prishja me lëvizjen vetëvendosje, Dumoshi thot të mos ketë ndikuar në raportet me koleget, me të cilët tani komunikojnë kryesisht në platforma online. Në qoftë se kam ndonjë pyetje, i drejtohem Ministrisë së Financave, dhe ose me e-mail, ose me telefon, dhe janë të gatshëm me njëherë me këthy përgjegje. Kështu që komunikimi jonë ka qenë korrekt. Shumë punë në këtë periudhë pandemie po ka dhe Hikmet e Bajrami që drejton Ministrinë e Arsimit me që mësimi ndërprerë në shkolla po vazhdon online. Kjo mohon se ka të lashe me kolegët nga vetëvendosje. Kemi qenë shumë të zanë dhe shumë të preokupuar me ofrimin e mësimit në distancë. Do thotë ne në fakt nuk kemi kohë, as nuk kemi luks të merremi me asgjë politike e cila në këtë rast do të ndonë të ekipin në dy pjesë. Kusi ndikimi, kjo thotë mos ketë asë në vendimarin brenda kabinetit qeveritar. Nuk ka kufizime, ne në fakt në e-mail mund të votojmë kundër, të votojmë për, të japim arsytimin pëse votojmë kundër. Pjese qeveris nga radhët e LDK-s janë edhe Lumir Abdigjiku si Ministri Infrastrukturës dhe Ambientit, Besian Mustafa si Shefi Dikasterit të Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Zhvillimit Rural, si dhe Anton Quni si Ministri Mbrojtjes. Klan Kosova e pati të pamundur që për dy ditë rresht të marrë nga një komend prej tyre për punën në qeverinë shkarkuar nga LDK. Abdigjiku ka bërë me dije se ka hequr dorë nga prononcimet për media, ndërsa Quni thotë se mund të deklarohet tek pas së hënës. E Mustafa nuk ka kthyer fare përgjigje. Ndërkohë, ministret Dumoshi e Bajrami u shfaqën të gatshme të kontribuojnë edhe në rast të krijimit një qeverie të re, po që se angazhon sërish partia. Ndërvejmë në gjithë këtë proces.